Megjithatë, për shembull, për rastin Bashën e patëm edhe një investigim që u bën nga agjencitë amerikane, se nga erdhën para. Që nga erdhën para dhe u dyshua që mund të kishte marrë nga lindja. Kështu që kjo për amerikanët asaj po bën problem. Të lobohet në Amerikë me paratë të lindjes. Dhe kjo çështje nuk zgaboi, nuk është mbyllur akoma nga amerikanët. Të paktën sipas tani edhe të Berishës. Berisha dihet që ka një raport shumë mos i besoni me të vërtetën. Kur Berishës, më dëgjoni mua, mos i besoni atë njeriu. Ai thot çdo gjë të mundshme nëse i levertis. Bile i sajon nga zero, unë jam dëshmimtar që i sajon nga hiçi. Nuk është se i zmallon ose i zbukuron, që do ishte gjysmë të keqes. Ai nis nga hiçi sa herë që ju duhen. Kështu që nuk them nga Berisha, por problemi i Bashës u bë publik në media tona, u diskutua gjatë kohë. Dhe nuk duhet këtë qenë pa gjë, them.